është fakt që ne kemi probleme me territoret, pasi kemi një zonë të madhe territore të pashpërzuara dhe duhet të theksoj faktin që në 4 vitet e fundit, mbas edhe më përpara, nuk është zbatuar në praktik detyra si formë organizimi i autoritetit portuar, do thotë landlord port, i cili ka në përgjegjësinë e tij zhvillimin e infrastrukturës dhe të ardhur nga infrastruktura, pra nga zhvillimi dhe të ardhur nga infrastruktura nga dhënia e territoreve në përdorim të subjekteve të portit. Kemi menduar dhe jemi të gatshëm të hapur që të monitorojmë mirë territorin që kemi, të zhvillojmë territorin dhe të krijojmë territore të reja. Ky është një nga detyrat kryesore dhe shikoni edhe në poshtë në plan biznesin ton, në përfitimin e shifrave, jo vetëm kësaj, por edhe orientimit direkt që kemi për 18-ën. Përfundim procesit transformimit dhe privatizimit me qëllim të rreqjen e kapitalit të brendshëm dhe të jashtëm me anë të koncesionit. Kemi në projekt dhënë me koncesion terminalit fundit 4 të madhrave gjenerale, dhe sigurisht që presim propozime nga subjekte për të kaluar edhe këtë terminal në kuadër të, sigurisht të thashë, të objektit të portit, por edhe të realizimit të master planit që ne jemi në implementim. Dhe të zhvillimit dhe zbatimit të teknologjisë të informacionit dhe komunikimit si teknologji portuale të standardizuar duke përfshirë një sistem të integruar të komunitetit portual. Ka pasur një propozim deri në 10 ditë ka qenë fri, propozohet që poshtë, po të shikoni tabelën si përësia është, dhe po që fa përpozohet, periuda e ditë vonesave të përpunimit të mineraleve, apo të materialeve, të terminalit, në sheshet pran kalatës, të kaloj nga 10 ditë në 5 ditë fri. Ka një logik, ka një arsye, fakti që shpesher mineralet apo materialet rifugjot cilat operojnë dhe ngarkon shkarkojnë në anije, të zënë teritoret që janë shumë të nevojshëm qoftë për koncesionarin, po qoftë për portin, pra ne vim të propozimi të kalojmë të 5 ditë fri, dhe kalojmë pastaj dhe në pjesën progresive poshtë nga 5, ne këshojmë 6 në 15 vlerën 7, si kurse është, dhe 6.25 në 21 lek për metrë katror. Pra, propozimi si kurse në ka ardhur nga koncesionari, ne kemi e propozuar dhe propozojmë të qojmë në librin e tarifave në Ministrinë tonë dhe të Ministrinë të Ekonomisë Financë. Kosh një loj si një anije që shkarkon 4500 ton dhe 10 ditë një anije